shumë shumë jo, kjo s'është veçantë. Kjo dashje për dashje është arritur në kalimin e 2-3 ndeshjeve, sepse duke parë që ekipi kombëtar arriti të siguroj fitoren që farova, arriti të siguroj fitoren me E sigur kemi një tjetër pamje nga qyteti, veshur me veshje tradicionale shqiptare, në ndihmën e operatorit tonë e shohim sërish. Kjo bën edhe më të bukur duke respektuar edhe historinë, kulturën, veshjet tradicionale